Ditën e martë, opozita do të organizojë një protestë para prefekturës së Shkodrës për lënien e një skemës së retendimit ekonomik të shumë familjeve shqiptare dhe natyrisht dhe shkodrane. Për të folur për këtë protestë, ishte i ftuar në emisionin Mirëmëngjes në televizionin Rozafa, kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike në Shkodër Arvid Bushati. Godi pothuajse 160 milion lekë që ka kanë shuma që ka kanë dispozicion të ndihmës ekonomike, sot godi pothuajse është përgjysmuar. Përgjysmuar ne sa dolme për këtyre familjeve, biles te familja, por përballë saj ishte një market i lagjes aty, market i zonës, edhe ishte personi parë që dele zonja marketit me lot në sy, na afton me him rand market, absolutisht në djerë listën, godi kjo në shkurtimi ndihmës ekonomike, më atë pare se saj ishte pasoj, ishte lista borgjeve, jo borgje me shumat maja, por borgje sa për me mjetu, një mil, një vaj, ka që ishte mundësia e zojës për mi uvun dispozicion, sa me mojtë frimin gjallë. Kjo është situata në bashkinë e Shkodrës, po besoj se duhet jetë, ose menoj që është në rang kombëtar. A i bënthiri është do familje shkodrane që është përjashtuar padrisisht nga skema re për të marrë pjesë në këtë protest. Ti bëj thirrje publike edhe herë, gjithë atyreve që ndoshta për një arsye tjetër kanë mbetë pa lajmëru, nesër në rreth orës 12 përpara prefekturës të bëhen pjesë e ndoshta edhe aty që janë skeptik lidhur me partitë politike, të bëhen pjesë, të vinë aty më shumë për fëmijët e tyre, për familjen e tyre, edhe për mundin e tyre, siç ishte rasti i kësaj gruas që 10 ditë të mujit i shkoshin për me paku drita. Të vinë aty ta shohin si hapi i parë një organizimi qytetar për me kërku minimumin jetik. Bëhet fjalë për minimum jetik, nuk po flasim këtu për lukse të shfrenuara apo për orendi që kushtojnë miliona lekë. Bëhet fjalë për atë minimum jetik që njerëzit e kanë të nevojshëm me kalu mujin. Protestët do të organizohet me 27 shkollë në orën 12 para ambientit të prefekturës Shkodrës.